Kryebashkia ku Erion Velia i përveç shmendurive me tendera punimesh e shërbimesh fantazma në vlerë 400-500.000 euro, vazhdon dhe shpenzimet për çuditëraj që janë qoka financiare për miqtë e tij. I tillë është tenderi i shpallur në datën 6 nëntor 2020 me fond limit 5.8 milion lekë reja pa TVSH ose afro 57.000 euro në total me objekt digitalizimin e fëmijëve që shesin e lypin në rrugë. Përveç emërtimit dhe fondit të tenderit nuk ka asnjë specifikim dhe sqarim tjetër se si do bëhet ky digitalizim, kur ashtu si vet Lalieri në fëmijëri që shiste fiq se ishte i varfër edhe tani fëmijët janë në mes të sheshit duke shitur e lypur, ndaj nuk ka nevojë për digitalizim e tendera e video 3D, por për mbështetjet familjeve të tyre me punësime strehim apo edhe me ushqim kur prindrit janë pa fizikisht. Ndryshe këto lloj digitalizimesh janë tendera fiktiv, përcajuar dhe justifikuar me letra zyrtare mundësi e burime vjedhjesh të fondeve publike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.